Jemi rikthyer sërish në studion e Euronews Albania, ku tashmë do të flasim sa i përket zhvillimeve, por edhe turizmit. Do të shkojmë në Velipoj, aty ku kolegu Teodor Gjerga na bashkohet në një lidhje direkte dhe do të ketë një bisedë me një operator turistik për të gjithë zhvillimin dhe mbarvajtjen e këtij sezoni turistik. Teodor, të përshëndes. Çfarë po ndodh, si po shkon ky sezon turistik? Linja kalon për ty. Të përshëndes Alban, fakt duket që ky sezon turistik në Velipoj ashtu siç është parashikuar nga operatorët turistik duket se ka nisur i mbar, si shihet edhe nga pamjet pushuesit janë të shumtë, ndonë se ndodhemi ende në fillim të këtij sezoni turistik, por për të na folur më shumë rreth detajeve se si ka nisur dhe si po zhvillohet, pranimej është operatori turistik Lek Marku, i cili do të na tregojë më shumë rreth këtyre detajeve. Lek, faleminderit që jemi ne në Euronews Albania. Na trego pak si ka ndodhur, si ka nisur ky sezon turistik për ju si operator turistik në Velipoj. Ju falenderojmë për vëmendjen që sillni për Velipojën. Vazhdimisht është një diçka mirë edhe për ne, domethënë që pasurohet drejt realitetin këtë këndvështrim. Ju përshëndesim nga Velipoja turistike e 2024-shit. Jemi në fillim të sezonit puntaqësor, nuk jemi në ngushtë. Flas në këtë mënyrë pasi interesimi i pushuesve në këto momente, siç mund ta shihni edhe në pamje live, është më se i kënaqshëm. Ka turist, do më thënë që ato që kanë qenë për herë pushues gjatë viteve, na frekuentojnë vazhdimisht, nuk kemi mangësi në këtë drejtim, janë shtuar për herë më tepër pushues dhe turist, do më thënë të sferë pak më të larta, Velipoja me ato investimet, me bizneset që ka, me investimet që kanë bërë në hotele, në restorante, në bare, kudo, kanë rritë komoditetin dhe janë vetëfruar edhe pushues nivelit elitar, do më thënë, që është një auguri mirë për Velipojen, që do të thotë se turizmi elitar, do më thënë, po rritët nga vitin vit në Velipoj. Si janë kushtet të vit Velipoj? Ka pasur ndërhyrje se takon pastrimit apo detajeve tjera? Infrastrukturës, kemi pasur edhe ndërhyrje në fakt në fillim të sezonit në disa objekte të cilat ndodheshin për gjatë vijës rajnore. Me thonë drejtën, unë pajtohem këtë drejtim, pasi sezoni turistik do një marvajtje, do një regull, do një kënveshtrim tjetër, do më thënë, duke pas parasysh këto që po më kërkoni, edhe disa gjanët du të disiplinohen, sepse në syrin e atyre që vinë, ato dëshojnë gjanët bukrat, gjanët funksionale, gjanët që i shërbenë sezoni turistik, edhe në këtë kënveshtrim, bashkia ka operu, do më thënë, ka dhanë lejet për katëse, për beach barët, për ato që i mungojnë me nështë të plajit, edhe që duen për të shërbyu, dhe më dhe pushuesve, janë dhenë brenda kriterët, brenda standartëve, dhe si që parashikon edhe regullë dhe ligji, edhe të gjithë po nërtojnë ata që kanë plesu kriterët dhe kërkesat, edhe po i venë shërbim më mirë pushuesve që zjallin Velipojën. Sa i takon pastrimit? Përsa i takon pastrimit, Velipoja këtë vit paraqitet një nivel më të lartë, dhe më thënë janë bërë disa programe, disa mënyra forma, dhe më thënë nga bashkia, ka nërtu një plan masash, që pastërtia, dhe më thënë, është më dukshme se vitet e kaluara, kjo shihet, dhe më thënë, edhe me disiplinimin që kanë bërë, dhe më thënë, edhe hellen e meturinëve që bëjnë bizneset, hotelet, restorantet, ata që bëjnë pa pastërti, hellen kod përcaktume, si që është grafiku i planifikuar, edhe mjetet e bashkis kanë ardhur, dhe më thënë, në kod regullta, dhe më thënë, gjatë darkës kryesisht, edhe që nuk nikon edhe përsyrin e pushuesve, dhe më thënë, ka një impakt mirë për sezonin turistik. Fakt, një nga ato sfidat që është përballur bregdeti shqiptar këtë vit është mungesa e shqiptarëve të Kosovës, cilët nisur edhe nga liberalizimi i vizave, duket se një pjesë e tyre ka zgjedhur që të mos jetë më fanatike e bregdetit shqiptar. Ka ndodhur një fenomen i tillë edhe në Velipoj, ka pasur le të themi një largim të shqiptarëve të Kosovës apo vjen të jetë një trendi i pushuesve? Realisht këtu mund të them se ajo pjesë e kosovarëve që frekuentojnë Velipojën është interesuar vazhdimisht për të bërë pushimin në Velipoj. Kjo shihet edhe në programimet edhe në prenotimet që ata kanë bërë, domethënë në Velipoj, dhe ne komunikojmë shumë njëri me tjetrin si biznese, edhe nga informacionet që unë kam në këtë drejtim, janë një pjesë e madhe domethënë atyre që kanë pushuar çdo vit në Velipoj, që kanë bërë prenotimet edhe gjatë këtij vitit, edhe duhet të them edhe shtojnë këtë drejtim se Velipoja është një nivel më të lartë se sa vitin e kaluar, pasi nga data 15 deri në fund të gushtit, 80% e hoteleve edhe të atyre që kanë marrë masat janë të prenotuar. Po se i takon turistëve tuaj, ka pasur vizitor tuaj nga Europa, nga vendet e tjera? Ka pas vizitor, ka pas turist nga vendet fqinje, ka nërë nga Italia, kemi pas turist italian, kemi pas turist nga vendet të tene nga Malizi, ka nërë, dhe me thënë, edhe pjesa e këtyre nga
venet si janë Çekoslovakia, domethënë Çeki, Slovaki, Poloni, që i kemi ata shtojnë rradh se duke gjetë shërbimin e mirë, duke gjetë mikpritjen në Velipoj, ata japin mesazhet njëri tjetrit, edhe ata veç rrisin numrat në Velipoj, edhe kjo është një diçka propozitive për ne. Kemi parë sërish në rrjete fatura të çmendura nga jugu i Shqipërisë. Paraqitet një situatë e tillë në Velipoj, ka pasur luhatje çmimesh referuar sezoneve, por dhe le të themi produkteve ushqimore apo tryezave në restorante. Unë mund të them në këtë drejtim, ne kemi restorante, siç mund ta thuaj domethënë pjesën tonë që po prezantohen, edhe dy restorante që ne kemi, Elita, vita bëretoje kushdo, domethënë ne kemi një menu të vitit kaluam që se kemi ndryshu me të njëjtat çmime, me të njëjtat artikuj, edhe gjithkusht që vjen këtu arrin me kuptu se ne kemi rrit stabilitetin e çmimeve. Edhe duke pa edhe në këmbështrimin tjetër, po të shohim këtu në Breakdate, këtë do po të pyesësh edhe tani, domethënë shezlonet janë me një çmim tepër minimal, siç mund ta quajmë, ka 20 vite që çmimi në Velipoj, nuk po them në përqindje rreth 80-70%, 80% është 500 lekë të reja ose 5000 lekë vjetra, dy shezlone dhe një çadër, gjë që nuk ndodh në plazhe të tjera, edhe gjithkusht mund ta di sa mund të bëhen në plazhet e jugut ose në disa plazhe të tjera që mendoshta nuk e kanë atë bukurinë e plazhit siç është Velipoja. Pra Velipoja është shumë e favorizuar edhe në këtë drejtim te pjesa e rujtjes dhe stabilitetit të çmimeve. Po ashtu kemi hotelerinë në përgjithësi, ka pas me nështë të nërëshim të çmimit, relativisht me pak nërëshim, kjo për arsye se mund kënë rritë edhe kërkesat, kanë rritë cilësinë e shërbimit, kanë rritë kërkesat si që i kërkojnë pushusit, edhe normalisht dhe më thënë me një rritje dhe më thënë të komunitetit, edhe një rritje çmimit është mase për balushme, pasi vinë ata njërës që ne duham, vinë njërës të nivelit elitar, dhe më thënë. Kurse përgjithsisht ka dhe çmimit stabilizuar në pjesë në hotelerive tjera, çmimit balansume, çmimit të kondrolume, gjanë që për ne është prep normale. Dhe diçka të fundit, Lek, duke marrë parasysh që përmendet rritje të shërbimeve, ka qenë e vështirë për ju të gjeni punojës të kualifikuar, pasi është një nga ato problematika që është shfaqur pothuajse në çdo biznes, këtu në plazhin e Velipojës, por jo vetëm, në të gjithë Breakdate-in shqiptar. Keni gjetur stafin e duhur këtë vit? Me thënë drejtën, duke fol nga pjesa jo në biznesit, unë jam shumë i kënaqur me stafin dhe kushtet që ka zgjedhë shërbimet tona vitit e kaluara, shef njëjtë fytyra që shërbejnë edhe si mjet, që kanë shërbyer edhe vjet, edhe para vjet, edhe para 3 vjetëve, edhe kemi ditë të rrim komunikimin, marrëdhënien me ta, kemi ditë të gjem gjuhën e bashkëpunimit me ta edhe për pagesat e tyre, se normal që të bëjnë shërbimin do t'i kënaqësh edhe interesat e tij. Edhe një farë mënyrë, dhe me thënë, po të shuash në përqinje, unë 90% të stafit vidit kaluar e kam edhe si mjetë, edhe gjatë që për mua është diçka që na shërben më mirë, pasi edhe klientat edhe pushuesit që vinë, ata dinë që të cilën me ta, të jepë në shërbimin që ata e kanë mësuar edhe mënyrën se si të cilën me ta, dhe me thënë, kjo është diçka pozitive edhe kjo për ne. Lek, pse duhet vinë pushuesit Velipoj? Është ajo thirrja që te kemi me çek. Pushuesit Velipoj, unë kisha më thënë, e zgjedhin Velipojën për shumë arsye. Në arsye kryesore është se Velipoja një të pozicionin më të mirë, mund të qytë Velipojën në plajët më të bukrat e Adriatikut, kjo për disa cilësi edhe natyrore, dhe më thënë me Breakdate, si që një Breakdate i gjerë, me një atë ranën kurative, ranën e pasër, me ujnë kristal, me një natyrë brillante, dhe më thënë në të gjitha këmbështrimet, edhe shto dhe shërbimin tonë, normal, si që përbërën edhe me parë, që nuk mungon asit gjënë këtë vështërim. Faleminderit. Alba, nëse më lejon shtoj diçka, Velipoja, paktën edhe për mua që raportoj për disa vitesh, duket që ka një kapacitet, le të themi, në limitet e maksimalit, pasi si shihet dhe nga pamjet, donë që ndodhemi ende në fillim të muajit korrik, duket si kur jemi në kulmin e sezonit turistik, dhe ajo që është më bukra është që edhe këtë vit, pavarësisht liberalizimit të vizave sërish, shqiptarët e Kosovës nuk e kanë braktisur Velipojën, ashtu si që ajo nuk ka abuzuar as vitin e kaluar me çmimet, siç është raportuar në fakt në fatkeqësisht në pjesën e jugut të Shqipërisë. Ajo
që mund të them është që e gjithë Shkoda, Bashkia Shkodës duket se është me kapacitet të plot, sa i takon numrit të turistëve, të gjitha pikat turistike raportojnë për një rritje të konsiderueshme të pranisë së turistëve, për mos folur më pas për tethin i cili në momentet që flasim sërish ndodhet në kushte, le të themi është e pamundur që të gjesh një shtrat për të kaluar natën për shkak të numrit të lartë të turistëve të cilët e frekuentojnë këtë zonë. E gjithë pjesa tjetër e Shkodrës ka një numër relativisht të lartë të turistëve, gjë që bën që duket kjo mikpritja shkodrane apo edhe ky mos abuzimi me çmimet, por ndoshta edhe një vëmendje e shtuar nga autoritetet lokale ka bërë që krijohen gjithë ato komponentët perfekt për të pasur një sezon turistik të suksesshëm para të ndërnë këto momente, Alba. Teodor, më lejo të them që je shumë i privilegjuar dhe avantazhuar nga mikrofoni Euronews Albania. Ne punojmë në studio, ti je tek deti dhe tek dielli. Jemi pritur që të vishë edhe pas lajmeve. Faleminderit.